إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falënderojmë madhin Zot me falënderimet më të plota, me falënderimet më të sinqerta, siç meriton madhështia e ditë falënderohet. O Zot, ju ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, padyshim ti je më i madhi falës. Shpresën e kemi në mëshirën tënde dhe me kërkimin e faljes dhe me shpresën për faljen tënde e hapim edhe hyjben tonë me lejen e Allahut xhalla xhelaluhu. O Zot, ju ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë, padyshim ti je udhëzuesi orientuesi. Atë që u dhëzove nuk ka kusht ta devijojë nga rruga e drejtë. Ai i cili zgjodhi humbjen, ai i cili zgjodhi devijimin, ai i cili zgjodhi rrugë tjetër përveç rrugës tënde. Kush përveç Teje, o Allah, mund ta sjellë rrugën e mbarë dhe mund ta orientojë për rrugën tënde përveç Teje. Prandaj ty të lutemi, o Allah, na dhuro prej mirësive dhe begative të pafund, atë cilin e bën syrin e mirësisë dhe begatisë, ai të lumturuam këtë jetë dhe në jetën tjetër. O Zot, ty të lutemi, na bëj neve prej tyre. Nuk ka Zot tjetër që me drejt meriton adhurimin përveç Teje, Ti je Zoti i qiellit dhe i tokës. Dëshmojmë nga thellësitë e zemrave tona se i dashur i Ynë Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xhelaluhu. U përpoq për mesazhin hynor që ta përcjelli dhe këtë amanet që i pat ngarku Allahu xhalla xhelaluhu e përcolli dhe u mundua në këtë rrugë deri në ditën që pati jetë dhe shkoi për tek Zoti i tij. Të nderuar vëllezër dhe motra, kjo është feja e madhe, kjo është feja e dijes dhe e dritës. Kjo është feja që nisi me fjalën iqra, lexo, mëso, shtoje diturinë tënde dhe informacionin, bëu njëri i dishëm dhe i kulturuar, dhe që na mësoi neve si dobija e dijes dhe dobija e mësimit nuk qëndron deri në momentin që njeriu është gjallë, pra por sa jo të i kalon edhe jetën e robit, madje dobija e dijes i vjen njeriu edhe pas vdekjes së tij. Vlera e dijes tek Allahu xhalla xhelalu është e madhe, nderi i saj është i lartë. Sa e sa njerëz thjesht dija i ngriti dhe i nderoi, sa e sa njerëz që ishin përshumuar dija i rregulloi dhe i orientoi. Me dije Ademi alayhi salam u dalluam midis gjithë engjëjve dhe me dije ngrihen njerëzit tek Zoti në gradat më të larta. Yen fa'ilahu alladhina amanu walladhina minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu xhalla xhelaluhu thot Kur'anin famlarti ngren lart ata cilët ju është dhënë dija. E dija jepet vetëm si shkak e mirësisë Allahu xhalla xhelaluhu. Pra kujt i është falë kjo dhuratë ka për të ngritur Allahu lart ose i ka ngritur Allahu xhalla xhelaluhu lart ta njerëz në gradat më të larta të cilat njihen tek Zoti i gjithësisë. Sikur dija mos ishte gjëja më e çmuar në jetë, Allahu xhalla xhelaluhu nuk do ta mësonte profetin alayhi salatu wassalam të lutemi një lutje të madhe, wa qur rabbi zidni ilma, dhe thuaj o Muhammed, o Zotim, lutu me shpirt dhe me zemër, o Zotim, shto më mua dijen, pra më shto nga dija e dobishme dhe nga dobija e mirë. Pra dija është ushqimi i shpirtit dhe jeta e tij, është drita e mendjes dhe e shikimit, është detyrë për çdo musliman dhe muslimane, ata cilët i thonë vetes besimtar,
që të paktën të mësojnë nga feja e tyre aq sa i duhet për të kryer obligimet që kanë ndaj Allahut xhaleshanu, që të mësojnë obligimet pra që kanë ndaj Allahut xhaleshanu ato gjëra të cilat neve i themi ilmul hal, pra janë dija e domosdoshme që përmblidhen në jetën e çdo muslimani. Mbase të gjithë u bën dietar dhe nxënës dije, po është diçka duhet me dit nga feja jote si falesh, rregullat e faljes dhe çfarë prish namazin, abdesin, pastërtimin, agjerimin, sa çfarë duhet dish pra në lidhje me Zotin tënd dhe me besimin e pastër, të largohesh nga besimet e kota dhe nga ato gjëra të cilat nxjerrin ty nga feja. Kush janë mëkatet e mëdha dhe kush janë gjëra të cilat janë të domosdoshme për ty që të mbash një raport shëndosh edhe të mirë me Zotin tënd, me Allahun xhaleshanuhu. E kush e shton, ati ja shton edhe më tepër mirësinë Allahu xhaleshanu. E kush e shton dijen edhe më shumë se sa kaq nuk ka shtuar vetëm se mirësinë për vetveten e tij. Allahu xhale xhelalu thotë: "Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist." Thot dëshmoj Allahu xhaleshanu është i pari dëshmues se nuk ka zot tjetër që me drejta meritoj adhurimin përveç Allahut. E pas Allahut xhaleshanu dëshmuan edhe engjëjt e Zotit, e pas engjëjve të Zotit dëshmuan edhe njerëzit e dijes, ulul ilmi, ata të cilët Zoti i ka ndërruar me dijen. E kush përveç atyre që ju ka falë Allahut xhaleshanu dijen, kuptimin e argumenteve, kuptimin e fakteve të pakontestueshme të Allahut xhaleshanu mund dëshmojë më mirë për ekzistencën e të madhit Zot se sa ata. Kush tjetër përveç atyre të cilët ja kanë ndriçuar Allahu xhaleshanu zemrën, shpirtin edhe mendjen me dritën e dijes. Dija të njeh me madhështinë e të madhit Zot. Innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Prandaj mos u çudit kur të shohësh në Kur'anin famlar se njerëzit cilët më tepër i friksohen Allahut, se njerëzit më të rregull në raportet me Allahun edhe në raportet me njerëzit janë dietarë. E kush përveç tyre dhe kush përpara tyre mund të fitojë me këto gradë të larta dhe me këto lavdërime kaq të mëdha për të cilat pra Allahu xhaleshanu i zbriti ajetet e Kur'anit. I ngriti i madh i Zot njerëzit e dijes edhe njerëzit që e kërkojnë dijen e dobishme në gradët më të larta nuk pushojnë së reshturi edhe nuk reshtin falni së lavdruar i ata në Kur'anin famlar. E hadithet e profetit alayhi salatu wassalam derdhën lumë për këta njerëz për cilë vetëm për ata cilët pra e duan dijen, i përkushtohen dijes edhe asaj pra që duhet të mësojnë për vetveten e tyre të ndriçohen për këtë jetë edhe për jetën tjetër. Tek Imam Buhariu dhe Muslimi, profeti ynë i dashur na mëson edhe na thot: nuk ka zili përveç se në dy gjëra. Pra nuk ka, nëse do të ekzistonte zilia e mirë, jo zilia e keqe. Zilia e mirë do të ishte vetëm në dy gjëra e lejuar. Edhe është e lejuar pra vetëm në dy gjëra, një personi që Zoti ka dhënë librin e Allahut, pra Zoti ka dhënë që të njohë dhe të di librin e tij, pra të di dijen e fesë, të di dijen e dobishme, jo dijen e mashtrimit edhe intrigës, por se të di dijen e fesë ose dijen e dobishme që i bën dynjan këtë jetë edhe në jetën tjetër, dijen që i fal dignitetin, e ky njeri thot punon me dijen e tij, është njeri i dobishëm pra për vete, për familjen e tij, për fenë e tij, për njerëzit e tjerë. Për këtë njeri thot mund të jetë zili pra, edhe mund të thusha sikur të isha edhe unë si ai. Gjithashtu për atë person që Allahu xhaleshanu i fali pasuri, i fali ekonomi, a i me ekonomin e ti nuk shkon duke rënë bas mëkatet edhe zullumit, por se me pasurin e ti e njef mirësin e Allahu xhaleshanu unë këtë vej për të madhe, e njef dhuntin e dhe begatin e Allahu xhaleshanu se çdo gjë që e ka për të madhit Zot, edhe i atribon pra mirësin e asaj vetëm të madhit Zot. E si pasoj e kësaj, a i duke njohë mirësinë Allahu xhaleshanu në një formë ose në një tjetër, mundohet që të bëjë vepra të mira me këtë pasuri që i ka falë i madhi Zot. Mundet edhe për këtë person kur ta shohësh me admirim thush, o Zot, të më jepshe edhe mu, të bëhem edhe unë si ky person, pra të kemi edhe unë mundësi të fitoj sevapët e mëdhaja edhe të fitoj gradët e larta tek ty, o Allahu.
për dijen, në qofë se shetë një njëri që është i dishëm edhe është i devoqëm, thush asë si kur t'je me donë si aji, sepse me të vërtet është gjithë njërë që t'je është i dishëm edhe i devoqëm. Gjithashtu, një ditë profeti alayhis salatu wassalam hyri në xhami. Ka hyrë në xhami edhe gjen njerëzit pra që ishin ndarë në dy mexhlise. Ishin ndarë në dy rrethe, në dy tubime. Njëri tubim përmendte Allahun, përmendin Allahun duke lexuar Kur'an dhe duke bërë tasbih subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar duke kujtuar të madhin Zot. Ndërsa mexhlisi tjetër ishin njerëz të cilët po mësonin me njëri tjetrin pra, po tregonin diçka nga dija e dobishme dhe shkëmbejnin informacione dhe dije dhe njohuri me njëri tjetrin duke dashur të përfituar dhe me mësuar sa më shumë nga feja. E kur e pyesin profetin alayhis salatu wassalam, kush nga këto dy mexhlise është më i miri, i dërguari Allahut thotë, të dyja janë të mira. Edhe ky është i mirë, edhe ky tjetri është i mirë, por se mua Allahu xhaleshanu më ka dërguar mësues. Mua i madhi Zot më dërgoi mësues, pra e si mësues që duhet të jemi neve pasuesit e Muhammed Mustafa alayhis salatu wassalam, kemi nevojë për dijen. Nuk mund të jesh mësues në fenë e Zotit pa pas dijen e dobishme dhe pa pas dijen e nevojshme për t'ia mësuar tjerëve. Çfarë do të mësosh tjerëve ku nuk di as gjë për veten? Pra gjithsecili prej nesh në ai sa dije ka, duhet mundohet ta shtojë dijen e tij dhe të jetë pra mësues që t'i mësojë njerëzve fetin dhe rasti njerëzit për fenë e Zotit, sepse nuk është duke bëu as gjë tjetër, vetëm se po propagandon që njerëzit udhëzohen për tek më e mira, që njerëzit të orientohen në fit të madh në Zot, lejnë veset edhe të bëhen njerëz që kanë virtyte dhe kanë sjelljen e mirë dhe shembullore, bëhen njerëz model në këtë jetë. Kjo është propaganda edhe kjo është ftesa për fenë e Allahut xhaleshanu. Njohin vetveten, njohin të madhin Zot edhe njohin hakun e njerëzve të tjerë, asgjë më tepër se sa kaq ky është për kufizim. Aliu, Zoti qoftë i kënaqur me të, kur është pyet, ka thënë: "Dija është më e mirë se sa pasuria. Dija të mbron, ndërsa pasurinë duhet ta mbrosh. Dija gjykon edhe drejton, ndërsa pasuria gjykohet edhe drejtohet edhe menaxhohet. Pasuria po ta japësh, krijon boshllëk, pra fillon të ulet edhe të paksohet. Ndërsa dijen sa më shumë ta japësh, sa më shumë ta shpërdash, aq më shumë shtohet me lejen e Allahut xhaleshanu. Dietari është më i mirë se sa agjëruesi, se sa i cili falet shumë, se sa luftëtari në rrugën e Zotit. Ndërsa vdes një dietar në ummetin Islam, tek muslimanët hapet një çare dhe një boshllik e cila nuk plotësohet kurrë deri në ditën e Kiametit, pra deri në ditën e gjykimit. Lukmani i urt e këshillon të birin e ti dhe i thoshtë: "O birim, ulu me njerëzit e dishëm, mos u nda për kyre se Allahu xhaleshanu i ringjallë zemrat me dritën e urësis, si që ringjallë tokën, me shion pra tokën e vdekur, me shion që e zbret." Gjabir ibn Abdillah tregon edhe thot, ka mundhtu thot një muaj, për shkuj që me taku një person që u quaj Abdullah ibn Anis, thot vetëm për shkak se kisha një gjuhë sa i ka një hadith profetit alayhis salam që unë nuk e dija. Desha ta dëgjoja pra një hadith, sot neve kemi shumë kolaj, mundesh me kaseta, mundesh me USB, mundesh me disje, me DVD, mundesh në internet që ti të kërkosh edhe dëgjesh dietarët më të mëdhenj edhe dëgjesh mësimet më të bukura që mund të ekzistojnë, mundesh ato njerëz që nuk mund bazat i takosh pra kështu në jetën reale ose të shkosh edhe të takosh për s'largu sepse nuk i ke mundësitë ekonomike ose kohën, mundesh të largë ke shtëpia të hapësh edhe të shpletosh përveç librave, shpletosh edhe internetin edhe të shohësh madje i ke edhe me pamje edhe me video me digjitha. Vetëm thjesht a ka mundësi që dikush të ketë dëshirën me përfitu nga dija e dobishme, nga dija e fesë madhe që Allahu xhaleshanu t'ia rrisë edhe më shumë gradë. Atëherë nuk kanë qenë këto mundësi që i kemi neve sot, me gjitha të përkushtimi ka qenë shumë i madhë. Njerëzit u thonin si Gjabir ibn Abdillah një muaj me shku me e taku një person me mësu vetëm një çështje të fesë. E thot kur e takova, ai më tha, kam dëgju prej profetit alayhi salatu wassalam, do të bëhen njerëzit ditën e kiametit, pra ditën e madhe, këmbë zbathur, lakuriq edhe duar bosh. Do të jetë duar bosh, këmbë zbathur edhe lakuriq
sunduesi i ditës gjykimit. Unë jam ai që shpërblej për punët e mira mirë dhe për punët e këqija keq. Askush nuk hyn në xhenet derisa të mos ketë asnjë borxh, dhe askush nuk shkon në zjarr derisa t'i lajë të gjitha haqjet dhe të gjitha borxhet. Pra derisa të mbaroj hesapi dhe të mbaroj llogaria përpara Allahut xhe veçanu. Xhabir ibn Abdillah e pyet dhe i thotë: "O vllai im, po mirë thot si ka mundësi thot që ky pra njeri që dek përpara Allahut xhe veçanu duar bosh nuk ka asgjë me vetë, si ka mundësi që do të lajë haqjet dhe do të lajë borxhet që ka? Me çfarë do t'i lajë? Nuk ka as pasuri dhe as moha, as monedha dhe as holla me vete." I thot, o vllai im, thot, na di llogaria, thot, do t'i jetë me sevape, pra me veprat e mira, ai që ka veprat e mira, nëse i ki hynë hak dikuj, do të t'marri nga veprat e mira, derisa t'i lash hakun, e nëse t'kan hynë hak, do t'i marri prej veprave të mira ti, derisa të t'laj hakun, a i ty, pra do të vehe, drejtësia në vend Zotin arruj. Thot profeti alayhi salatu wassalam, men selake tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila al-jannah. Dija është ajo e cila të hap rrugën e xhenetit, të hap rrugën e parajsës. Ai i cili kërkon një rrugë ose një mënyrë ose një formë për kërkuar një dije të fesë Allahu xhaleshanu, Allahu do t'i lehtësoj atij rrugën për xhenetet e begata. A ka hadith më të bukur, a ka hadith më të qartë, a ka hadith më të kuptueshëm, a ka hadith më nxitës për neve, për ata të cilët kërkojnë xhenetin e Allahut xhaleshanu dhe mirësinë e kësaj jete edhe të jetës tjetër. Kur një grup njerëzish mësojnë në një shtëpi për shtëpive të Zotit, zbret mbi ta urtësia. I përfshin mëshira i rrethojnë engjujt e Allahut xhaleshanu dhe i përmend ata Zotit tek ata që ka prandi. E ata që puna i le pas të profeti alayhi salatu wassalam nuk i ndihmon dot prej ardha edhe farefisit. Në një hadith tjetër i dërguari Allahut na tregon neve dhe thot: "Me çdo me akaun falni thot profeti alayhi salatu wassalam, Allahu jalla jalaluhu ka thot në tok disa engjë. Janë shumë engjë të Allahut xhaleshanu, të cilët lëvizin nëpër sipërfaqen e tokës, lëvizin nëpër sipërfaqen e tokës edhe kanë vetëm një detyrë, asnjë detyrë tjetër përveç kësaj." E numrin e engjëve të Allahut xhaleshanu nuk e din askush, o ma ya'lamu junud rabbika illa hu. Engjëjt e Allahut xhaleshanu janë krijesa prej drite të krijuar. I ka kriju Zoti vetëm për adhurime dhe vetëm për bindje. Janë krijesa të cilat nuk i shmangen urdhrave të Allahut xhaleshanu asnjë grincë dhe asnjë fije peri. Neve sot kemi me miliarda njerëz në tokë. E nëse vëllezër të nderuar dikujt i shkon mend që sikur në një moment këto njerëz të ishin mohuese dhe mos adhuroshin Allahun xhaleshanu, ça do të bote? Asgjë nuk u bote. Ka miliarda dhe triliarda krijesa të tjera, siç janë njerëzit Allahu xhaleshanu që e madhërojnë dhe i falen mallit Zot. Nuk ka nevojë Allahu xhaleshanu për adhurimin e askujt. Ka kush i bën adhurim Allahu xhele xhelalu, nëse ti nuk i bën njerëzit garojnë ose krijesat garojnë, kush e kush ti jetë më i devotshëm pranë Zotit ti? Leje po të isha adhurimin e Allahu xhaleshanu. Mirësia e adhurimit të vetëm ty nuk ka nevojë i madhi Zot për adhurimin tënd. Atëherë vëllezër nderuam, kush është qëllimi i këtyre engjëve që thot profeti alayhi salatu wassalam, kërkojmë sipërfaqen e tokës natën edhe ditën, edhe ndrohen me njëri tjetrin grupe, grupe shumë e organizuar me puna, kanë vetëm një qëllim që të kërkojnë në vendet ku përmendet Allahu xhaleshanu dhe ku mësohet dija e Allahut. Në momentin që gjejmë një mezhlis siç është ky mezhlis jonë, qëllimin për të cilin jemi krijuar dhe për të cilin jemi ngarkuar, edhe ulen edhe dëgjojnë se çfarë thuhet edhe çfarë flitet për Allahun xhelle xhelalu. Ja neve tash në këtë moment që flasim këtu, juve për këtë do të jemi të bindur se siç jemi neve prezant në çdo vend ku përmendet Allahu xhelle xhelalu, madje edhe në këtë vend që jemi neve, nuk ka mundësi mos ketë për ligjin e Allahut të afrohen vetëm kur përmendet emri të madhit Zot dhe kur mësohet vetëm për Allahun xhelle xhelalu. Në momentin që mbaron mezhlisin, i pyet Allahu xhelle xhelaluhu se shpin raportojnë emrat, gjithë emrat kush kanë qenë prezant, i raportojnë emrat dhe i thonë: "O Zot, ishte edhe filan, edhe filan, edhe filani, përmendën emrat e gjithëve."
I thot Allahu Xhaleshanu, çfarë kishte mbledh ata? Ai i di më së miri se çfarë kishte mbledh njerëzit. Thonë o Zot i yt, ata i kishte mbledh vetëm se thjesht madhërimi yt dhe përmendja jote. I thot Allahu Xhaleshanu, po mira më kanë pa mua ato. I thonë, jo, Zotë ju nuk të kanë pa. Po si kur të më shifëshin o engjëllët e mi, atëherë dhe ishin edhe më të përkushtum, akoma do mundonin që të mësonin edhe më tepër, dhe teja dhe të përkushtoheshin edhe më shumë dhe teja, Allah. Thotë, po qëfar të kërkojnë rëmë të mi, o engjëllët e mi? Po Zotë ju, ato kërkojnë prej teje që ti t'i falë është gjenetin. A e kanë pa ato gjenetin? Jo, nuk e kanë pa gjenetin. Po si kur ato të shifëshin gjenetin, i thotë Allah u Xhaleshanu. Thonë, Zotë yllë, si kur të shqipëshën gjenetën duhu përkushtoshën edhe shumë më tepër. Po qëfar kërkojnë mbrojtje ato prej meje? Kërkojnë mbrojtje prej gjenetën, prej dënimin të atë. A e kanë parë ato dënimin tim, jo nuk e kanë parë, po si kur të shqipëshën i thotë Allahu Xhaleshanu do t'ishin edhe më përkushtu më akoma. Do nxiteshin edhe më shumë akoma, o Zotë yllë, që t'ishin më përkushtu më pra edhe punonin më shumë që fitonin falje të atë dhe mos ishin pjesë të dënimit. Atëherë i thotë Allahu Xhaleshanu, përgëzojeni ata sa ata janë të falur prej Allahu Xhaleshanu. Janë të falur të gjithë, kur ngrihen nga mezhlisi, ju falen mëkatet, ja këto mezhlise siç jemi mbledh neve sot, edhe çdo mezhlis tjetër ku mësohet feja Allahu Xhaleshanu, qoftë çerekore, qoftë gjysore, qoftë një orë, ndërkohë që neve ka një neve përtojmë ndjek mezhliset e dijes. Ka një herë kur shohim që bizedohet për fe, aty ku mësohet feja Allahu Xhaleshanu, neve kemi më mirë me pi kafe, me konsumu kafe, gjithë dita në shko kafe, edhe neve kemi më mirë që të bëjmë muhabet tjetër prej muhabeteve të dynjas, sikat i kemi non stop. Një herë një javë, dy herë një javë, tre herë një javë, nuk mundemi që me ne me i mezhlis dije që me fitu falje në Allahu Xhaleshanu. Vllai im, e i gjyte Allahu Xhaleshanu kur lëvizin edhe qarkullin si përfaqen e tokës me pak rizat, me pak ty edhe mu. Nuk ulen pranë teje kur të shohin duke lujt domino dhe duke lujt me letra aty për jashtë. Nuk ulen pranë teje kur të shohin klub ose në kafe. Nuk ulen pranë teje kur të shohin me ndonjë vend të keq Zotin harruj. Nuk ulen pranë teje me asnjë mezhlis tjetër, vetëm se mezhliset e dijes. Nëse i do këto njerë, këto krijesa të cilat janë raportues edhe janë ndër mjetës, pra që shkojnë edhe shpijen lajme tek Allahu Xhaleshanu dhe përmendin emrin tënd, qoftë do t'i kesh pranë edhe t'i kesh faljen e Allahu Xhaleshanu, mos ju ndaj mezhliset e dijes, kërkoje dije islame, mëso diçka nga feja jote, se kjo është mirësi e madhe. Ebu Hurere të imam muslimi transmeton edhe thot, ka thonë profeti alayhi salatu wasalam, nëse vdes i biri i Ademit, i ndërpritet atij vepra ose puna, i ndërpritet atij vepra ose puna përveç tre gjëra. Edhe ka përmend profeti alayhi salatu wasalam se mbas vdekjes njerëzve ju vjen mirësia ose sevapi, edhe nuk ju shkëputet sevapi në tre raste. Dikush për njerëzve mundet që t'i zgjeroj pra këto tre mundësia dhe t'i bëjë dhe më tepër. Por se neve i themi që me qëndru të hadithi i profetit alayhi salatu wasalam është më e pëlqyer edhe është më përsore se sa me shpik metoda tjera me i qu se vape të vdekme. Atëherë thot profeti alayhi salatu wasalam, sadaqatun jariya. Thot, është sadakaja e rrjeshme. Ke vdekti, po ke loni sadakaja e cila qarkullon edhe dobija e saj vazhdojnë. Aq më shumë vazhdon dobija e saj, e kësaj sadakaja, aq më shumë shtohet edhe ty sevapi, nuk të shkëllë libri veprave, shtohen sevape, deri kur të bëhet dita e gjykimit, dita e kiametit, që të ndërprehet jeta në tokë. Gjithashtu thot profeti alayhi salatu wasalam, waladun salihun yad'u lahu. Fëmia i cili lutet për prindin e tij, ai fëmi që lutet për prindin që i ka vdekur, o Zot falë, o Zot mëshiroj, jo vetëm një herë kur ka 40 ose kur ka 6 muaj të vitit, po herë pas here, çdo javë, çdo muaj, madje edhe çdo ditë mbase, i kujton prindit e tij, me dëmshuri i kujton prindit e tij me admirim të madh, sa ato janë botëcov për të edhe kanë qenë ato që janë për kujdes për të, edhe kanë rritur atë me shumë mundime. E si që ka pas obligim respektin e tyre se e në gjallë, nuk shkëputet edhe me duan mbas vdekjes. E do të ketë prej prindërve cilë do të dalin ditën e gjykimit edhe do thonë, o Zotë yllë, po shohim shumë shpërblime, edhe shumë sevape, kodrat e sevapeve i kanë si male.
kemi punu gjithë të vepra. I thot Allahu Xheleshanu, kjo është duaja e fëmijëve të juaj që kanë bërë pas vdekjes juaj, pra ju kanë shtuar juve sevapët edhe të mira, sepse fëmijën e keni pas hajrit edhe është lut për juve pas vdekjes. Leje i fëmijë të mirë. Orientoje i fëmijë të mirë për tek feja. Shtyje fëmijët e tuaj pra që të bëhen musliman të mirë, sepse dobija e tyre jo vetëm respekti që mori i gjallë, po edhe pas vdekjes nuk resht edhe nuk pushon dobija e fëmijëve të tuaj. Gjithashtu thot profeti alayhi salatu wasalam, ilmun yuntafa'u bihi, keloni dijet dobishme. E ke mësuar ti kë diçka nga feja, edhe ai vepron me dijen që i ke mësuar ti atij, edhe mbas vdekjes tate, sa herë që të përfitohet për dijes tate, ty të vjen sevapi edhe të vjen shpërblimi i kësaj vepre, e cila është orientuar me dijen që kesh për dati. Imagjinoni sa mirësi të madhe. Allahu xhalla xjalaluhu e ka krahasuar dijen e dobishme pra që njeriu lën edhe mbas vdekjes. Me fëmijën edhe me pasurinë, pasuria që kenon sa të ka një xhami apo një diçka tjetër e cila është diçka, një shërbim social pra i cili ty të vjen se vapi edhe pas vdekjes dobija e tij vazhdon te njerëzit, gjithashtu edhe fëmia. Me këto dyja e ka krahasuar Allahu xhaleshanu dhe dijen e dobishme. Prandaj mos e lëm as dorë dijen e dobishme. Zoti të fal ty edhe të falet edhe mua bashkë me juve. Zoti ju nderoft. Elus Allahu xhalla xjalalu na falet na mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تندروار الضيزر لون براتسين مسام أي سامسام كافية تمندوها تتعذين براكتيكة Nuk është bukuria të mësimi sa më shumë nga jetëve dhe hadithe, pa të gjëra që i mëson mundohesh të ndjesh me shpirt dhe të rrezatosh në jetën tënde të përditshme. Dhe gjithë neve kemi gabime dhe kemi defekte, por se neve vëllezër të nderuar mundohemi ose duhet mundohemi që neve të përmirësojmë vetveten, edhe të mundohemi që dhimi ynë të jetë pra që neve të arrijmë dhe devotshmërinë dhe të arrijmë për kushtimin e Allahut xhaleshanu të jemi njerëz të rregullt në këtë jetë, jemi njerëz dijitos. Këto duhet të jenë qëllimet tona parsore pra të bëhemi adhurues ndaj Allahut edhe të drejtë me njerëzit e tjerë. Po i arritëm këto dy gjëra ose këto dy qëllime në jetën, na falë Allahu xhaleshanu sukses edhe lumturi si këtë jetë e padyshim edhe në jetën tjetër dhe jemi të shpëtuar me lejen e Allahut xhaleshanu. Çka kuptimi ka që njeriu të falet pra të kuptoj që e ka për obligim në u falë me falë namazin, nga ana tjetër namazi atë nuk e ndalon nga e keqja. Çka kuptimi ka që ta agjeroj muajin e Ramazanit edhe në ditët e verës e nuk e ka kuptuar akoma filozofinë dhe shpirtin e agjerimit, që agjerimi e ndalon njeriu nga e keqja. Kryen haxhin, do të ardhë nga haxhi me mëkate të falme, megjithatë nuk i ka lexuar mirë tekstet se sa bukur e thot Allahu xhaleshanu që haxhi i saktë dhe i pranuar tek Allahu xhaleshanu është ai i cili largon nga vepra dhe nga thënia e keqja. Don Allahu xhelle xjalalu e jep zakatin edhe jep sadakan, po sadakaja duhet të falë butësinë e zemrës, zakati duhet të falë për uljen edhe për kushtimin e shpirtit, që ti të jesh njëri që largohesh nga e keqja dhe nga e dyta, e të gjitha obligimet fetare me rallë, po ti shohësh kanë shpirtin e tyre, pra kanë moralin e mirë dhe kanë mirësjellin edhe kanë butësinë e zemrës edhe mëshirën e shpirtit. Vllai i nderuar, po që se nuk e kupton esencën e fejes, nuk ke arritur që të bëhesh besimtar edhe të bëhesh musliman i mirë. Hatimul Ehsan ka qenë i nxënës i mirë dietari të madh për 30 vjet. Një ditë që ul mësuesi i tij dhe i thotë: "O Hatim," thotë. Eja thotë edhe më tregon, thotë se kanë 30 vjet që shoqëruan, thotë, mu pa pushim edhe pa ndaluar as një sekond në çdo mësim, në çdo vend që kemi shku, ke mësuar nga dia ime dhe ke përfituar nga dia ime. A mund të më thuash, thotë, se çka ke përfituar edhe çka ke mësuar, thotë, më tepër, thotë, nga dia ime dhe nga këshillat e mia." I thotë: "O mësues i dashur dhe i nderuar, te dëgjera, thotë, i kam mësuar un, thotë, prej teje." Edhe marrin një mend vlezër ndarum se esencë e fejes, jo vetëm e fejes tonë, po e të gjitha feve hynore që i ka zbrit Allahu xhaleshanu. Te dëgjera pra esenca edhe ajka e fejes që zbriti Allahu xhaleshanu. Kur e dëgjoi profesori i tij vetëm te dëgjera, thotë: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
është një fjalë që thuhet kur të vdes dikush, prapë për ngushëllim, po ngushëllohet veten 30 vjet vetëm të gjona ka mësuar, sepse akoma nuk e kishte dëgjuar se çka kishte mësuar Hatim ul Hasan. I thotë mësuesi im, thotë, i mësova ato 8 gjëra. E para thotë pash njerëzit çdo kush donte diçka ose dikë. E donte pra me shpirt lidhe i fortë dhe dashuroi mbas diçka ose dikujt. Edhe kishte një dashur shumë shtrenjtë në jetën e tij. E kurvura re thot se njerëzit thot duheshin ose lidheshin fort me dashuri mbas diçka ose dikujt. Në momentin që vinte, momenti që me hyn në varr ndaheshin prej saj. E kuptova se çdo i dashur tjetër përveç Allahut xhaleshanuhu nuk ka kuptim. Prandaj thot dashurinë time komplet në radh para lidha me Allahun, sa ai nuk le kurrë edhe në momentin që futesh në varr ndërkohë që të gjithë dashurit shkëputen edhe distancohen prej teje me dashje ose pa dashje. E dyta thot, e lexova thënien e Allahut xhelle xhelaluhu wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. E lexova thënien e Allahut xhelle xhelaluhu dhe ai i cili u friksua pozitës të të madhit Zot, e ndaloi vetveten e tij nga epshet, për atë Allahu xhelle xhelaluhu ka përgatitur si vend banim edhe vend strehim të përhershëm edhe përjetshëm vetëm xhenetin, asgjë tjetër përveç xhenetit. E thot moment të t'i dhash forcë vetes, thot, edhe kufizova, thot, unë nefsin tim edhe shpirtin tim nga epshet edhe nga pasionet e devijume, thot, sepse e kuptova që gjithë shka tjetër përveç kësaj, nuk ka kuptim edhe nuk t'jep stabilitet në bindje dhe Allahu xhelle xhelaluhu. E treta, thot, pasht njerëzit që gjërat me vlerë i ruanin shumë, i ruanin gjërat me vlerë. E kur lexova ajetin Allahu xhaleshanu ku thot ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi, ajo që keni juve dhe runi fort do të shkatrohet dhe do të zhduket, ndërsa ajo që keni lënë tek Allahu xhaleshanu e keni depozituar tek Allahu xhaleshanu, ajo do të ngjelë dhe nuk zhduket kur, do ta keni me vete dhe do të jetë në kreditin tuaj edhe në llogarin tuaj personale. Aty thot e pash edhe kuptova që gjërat më të shtrenjta që kam duhet me i dhon për Allah dhe duhet me i përkushtu për Allah, që të ngjenin mua ato sikët jetë, si në jetën tjetër mos të më zhduken, po të ngjenin po për mua prandaj llogarinë time personale. E katërta thot, pash njerëzit që lavdërohen me pasuri prej ardhje dhe shoqëri. E kur lexova ajetin Allahu xhaleshanu inna akramakum inda Allahi yetqakum, më i nderuari dhe më i fitshmi prej jush tek i madhi Zoti është më i devotshmi, atëherë thot i lash gjitha tjerat edhe nxitova thot që të bëhem i devotshëm, që të arrij gradat e larta tek Allahu xhaleshanu, sepse kjo t'jep katora dhe kjo t'ndreka. E pesta thot, pash njerëzit që shahen edhe grinden, edhe origjinën e kësaj e pash mirë dhe studiova, ishte smira lezivia. Kur lexova ajetin Allahu xhaleshanu nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum fi hayati dunya, un thot Allahu xhaleshanu indava pra rrisjet dhe indava pjesën fundizimin për gjithë secilin prej jush këtë jetë. Aty thot e kuptova se asgjë tjetër nuk është në dorën e dikujt, pra vetëm se në dorën e Allahu xhaleshanu. E për çfarë do e kisha smirën e zilin, prandaj e largova totalisht tot smirën e zilin ndaj njerëzve. Pash njerëzit që armiqsohen me njëri tjetrin. E kur lexova ajetin Allahu xhaleshanu inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, me të vërtetë shejtani është armiku ju i përbetuar, prandaj konsideroheni atë armik edhe mos harroni në asnjë moment. Aty thot këtë moment e kuptova që duhen lënë armiqësit me njerëzit edhe më u përvesh punës edhe më kuptu se armikun e vetëm edhe kryesor kam djallin e makum edhe kam shejtanin. Kam shejtanin, e nëse unë thot nuk do ta kuptoj këtë edhe do të ndahem prej kësaj, e kam kuptuar shumë mirë se shejtani nuk ndahet prej meje, sa të kem shpirtin trupra, sa të jetë jeta me armiqësitë e tij. E shtata thot, pash njerëzit që robrohen për kafshatën e bukës. E nga i herë thot, futen edhe në mëkat, futen edhe në haram me e siguru pra atë e bukën ose riskun e tyre. E kur lexova thot Kur'anin famlar, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, nuk ka asnjë gjallëse, jo njerëz, po asnjë gjallëse në tokë që riskun mos t'ia ketë ndarë dhe mos t'a ketë garant tek Allahu xhaleshanu. Aty
pse hyn hara për të fituar rizkun tim, sepse gjithë se cili t'ja ka nda Allahu Gjeleshanu pjesën e vetë dhe furnizimin e vetë, pra ndaj thotu mjaftova në halalin. Pa ashtë thotë se si njerëzit mbështeten të kryesat e kanë arru Allahu në Gjelle Gjelalu hu, e thotë kër lezova në Kuranin famlar, o me jetë o ketë ala Allahi fe hua hasbu, a i cili mbështeten të ki madhi Allah, do t'a dje dhe do t'a shofi qartë se Zotit do t'i mjaftoj, se mbështetem askund tjetër përveç se tek Allahu Xhaleshanu. Kur e dëgjoj profesorin i vet për këto tetë mësime që janë mësime jetike, mësime që duhet t'i di çdo musliman dhe muslimane dhe t'i ketë pra përpara syve si tablon jetën e tij, janë shumë të rëndësishme. Thot për Zotin, thot o hatim, thot wallahi, thot këto tetë gjëra janë esenca e shpalljes synore që ka zbrit Allahu Xhaleshanu në Teurat, në Zebur, në Injil dhe në Kur'an. Nëse ke kuptu, këto ke kuptu një gjë ose një mirësi shumë të madhe. Vlezër të nderuar, elus Allahu në Gjellë Gjellalu, na neve të nashtoj dijen e dobishme. Neve të japi dhe vëqëmëri dhe dëshirë që me dijen islamet të punojme dhe të asbatojme atje një jetën tonë. Elus Allahu në Gjellë Gjellalu që neve dije e dobishme, Allahu Gjellëshanu, na ndryqoj mendin, na ndryqoj shpirtin edhe zemrën, dhe na japi neve dashuri dhe na japi neve këthjotësie dhe pasti për njëri tjetër. Elus Allahu në Gjelle Gjelaluhu që neve në ndërojë i madhi Zotë në këtë jetë neve, prindit tanë, fëmijë tanë dhe familjarët tanë në këtë jetë edhe njërën tjetër të jemi dhe gjithë bashkë në gjenet edhe begata. Elus të madhi Zotë që si shimi neve në këtë gjami këtu, në basë gjamis, basi të shpërndajet këj me shlis, kemi për atyre që ju thuhet, shpërndajet nësi ju a ka falë juve Allahu Gjeleshanu dhe gjithë metat, edhe gjithë gabimet edhe gjithë gjenajet, se kjo është një fitore shumë, shumë e madhe, e për Allahu Gjeleshanu gjithë shka është e vetë, a jeshtë më i madhi, a jeshtë më bujari, inë në Allahe, mërë binë amë,